Në kuadër të përfundimit të trajnimit të skuadrës së motociklistëve, që do të shërbejnë pranë strukturave vendore të policisë së shtetit, në sheshin Nën Tereza në kryeqytet u organizua një ceremoni, si dhe demonstrimi përgatitjen dhe trajnimin e tyre. Trajnimi i motociklistëve është bërë me ndihmën e policisë kosovare, të cilët bën të mundur që policia e shtetit shqiptar të ketë një ekip të specializuar profesionistësh motociklistë, që do të shërbejnë në forcën e posaçme shigjetat. Në fjalën e tij, drejtori i policisë së shtetit Aki Çako theksoi vendosmërinë e policisë në rritjen e kapaciteteve të saj, në përshtatje me policinë e bashkimit evropian dhe homologëve. Policia sot, në të gjitha standardet e veta, është e orientuar qartazi drejt misionit të saj profesional dhe policor. Në përfundim të ceremonisë, skuadra e motociklistëve të policisë së shtetit zhvilloi disa ushtrime demonstrative.